grabitjen e kanë thënë shqiptarët për 3 muaj pothuaj seriosht. E kanë parë media tona, e kanë dëgjuar mediat e huaja, kanë reaguar, kanë zbritur në shesh të eurodeputet, kanë folur për të shesh të gjithë botën. Unë sot do flas për ca gjëra shumë konkrete, të freskëta, po 10 vjetra, sepse ato na kanë sjellë këtu në gjykimin tonë. Mos u mundoni të dashur hajdut të na përçani. E dim që keni para, po janë para që na keni vjedhur ne. Nuk mund të përçani me para që na keni vjedhur ne. Sepse janë haram. Sepse ju keni parat, po ne kemi gjën më të shtrenjtë morzotrin, kemi dinjitetin, nuk na i merrni dot ftyrën. Nuk na i merrni dot dinjitetin. Ju ftoj të gjithë që mos të përçahemi. I kemi thënë të gjitha, kush na do dhe kush nuk na do. Sot e them me plot gojën, partia e shqiptarëve është vetëm një, është shqiptaria. Nuk ka asnjë parti shqiptare sot. Ky kryelegeni që i thot vetes kryeministër, kryaj du të ditë krye grabitës, krye kriminal. Ky mendon si një moçalar se do thahet protesta, ishte shprehur diku se do thahet, po thahet. Do me thënë, një shprehje komplet ordinere, që nuk i takon një ordineri, jo më një krye ministri. Ky është një krye legend, po hajde, po themi, që i thot vetes krye ministër. Ju bëj thirrje të gjitha bashkive që rrezikojnë të shkrihen. Nuk është shkrije bashkish, o zotrinj, o zonja, o vëllezër, o motra. Është shpopullim. Është një shpopullim që ky e ka me një plan të vjetër. Është një shpopullim që këtu nuk do quhet më Shqipëri. A e kuptoni, nuk është më çështja partish, është çështja e Shqipërisë. Është çështja e flamurit ton kombëtar. Është erdhur gjak, ka mira vjet që thirrët gjak për të flamur. Thirrini mendjes, deri përçarjet, deri keqkuptimet, deri në mënjada, ato janë aty në çdo shtet demokratik. Sot është një thirrje emergjente, është thirrje për Shqipërinë. Keni kujdes. I bëj thirrje Spakut, o Spak. Ku je? 500 milionë euro ke marrë, ku je? Kë ke arrestuar? Ke arrestuar dhe akoma shtohet më tepër vjedhja. A kuptoni pse? Sepse ata që arreston Spaku janë ata që nuk dajnë parat. Të lutem, është në burgë e çfarë i bëjmë? Nuk është në burgë. Do e çojnë të burgugrave Berlian, bëhet shefi ty. Atëherë, Spak është një thirrje vetëm për ty. Reago. Ke në tavolin Klodian Bravo, ke në tavolin 2 karta. Kartën e turpit dhe kartën e nderit. Zgjidh kartën e nderit se ke tërë mbështetjen tonë. Zgjidh kartën e nderit se po të vjen një goxha ambasador. Zgjidh kartën e nderit sepse në qoftë se ne Amerika na do një herë, ne e duam 100 herë. Ama në qoftë se nuk na do, ne nuk e duam 1000 herë. Kjo vlen për të gjitha ambasadat mike, nuk dua t'i kap me radhë. Dorheqe dhe vetëm dorheqe. Dy fjalë për mikrofonin që priti dhe përcolli me qindra mira njerëz. Ky mikrofon në fund të këtij procesi nuk do shkoj për të dëgjuar zëra. Do shkoj në muzeun e luftës, aty ku është revolveri i Avni Rustemit. Nëse Avni Rustemi vrau një tradhtar, ky mikrofon vrau politikisht 100 tradhtar. Faleminderit dhe